është sallë e një shkolle. Por veç nxënësve, po shfrytëzohet edhe nga personat privat që merren me sporte të ndryshme. Kështu po i bie që salla edukates fizike e shkollës fillore Ismail Qemali në Prishtinë pas përfundimit të mësimit po lëshohet me qera. Të ejtën brëma, ky vend u shfrytëzua për të trajnuar lojtarët të cilët përfaqësojnë një ekip basketbolli. Si trajner, Bekim Agjuni është i kënaqur me kushtet të sallës. Rrethonat që cilët gjendemi momentalisht këto janë jashtëzakonisht mira për mua, sinqerisht, po ka edhe më mirë, po duhet me qenë kënaqur me ato pak kushte që na ofron komuna edhe shkolla Ismail Qemali. Ai thot që lojtarët kujdesen që t'i ruajnë pajisjet. Na këto jena, na e kena stërvitje 3 herë mjaft, qoftë na nuk i ruajmë çavot më sot. E lëshimi me qira i sallës edukates fizike, kësaj shkolle po i sjell kogja përfitime. Ne kemi një fond caktuar për këtu. Dikun janë në buxhet, deri me tani me sa diune, janë dikun 15.000 euro që janë grumbullu prej shkollës tonë. Ndërsa për shfrytëzimin aty në mjeteve, ne nuk marim pare kesh në shkollë, por këto pare i shfrytëzojmë përmes projekteve. Parat nuk i menaxhon shkolla, ato shkojnë në buxhet komunal veç se prioritet në to ka shkolla në fjalë. Komuna e ka mbi këshyrje dhe sallat dhe prej ati bugjeti ne kemi shfrytzu mjetet edhe për gjelqerosin e sallës, edhe për ngjitjen e radiatorve që kemi pas problem. Ndërsa tani e kemi një projekt, dhe më thonë tash kemi për momentin jemi të bo një projekt me bo dy ventilime në sallën e edukatës fizike, gjo që ma të mjetë ne e bojmë projektin dhe përmes aty në projekte mund të kemi ky që drejt për drejt në ato mjetë e vetanake që grumbullohen në komunë. Të njëjtin biznes, po zhvillon edhe shkolla fillore Asan Prishtina. Drejtori thot se kjo nuk i ka penguar asnjëherë në aktivitetet mësimore. Nuk është ndonjë problematik, tash na kemi aktivitete në kuadër të shkollës, në kontrat potencohen edhe në kontrata nuk të është strikte që duhet të përmbahemi në qovë se kemi nevoj në si shkollë të përdorim salën, e përdorim absolutisht. Do thotë kontrata mundet me undryshu me një kohët caktume, këtu që ne nuk kemi ndo një problemi që nuk mundemi me teka. Hajrin, salës edukates fizike po jashe edhe shkolla në infrashëri në kryeqytet. Ani pse salën nuk e kanë në kushtet të mira, me të posë që fitojnë para, po përfitojnë edhe nxënësit. Pagesat, ekipet, do më thonë që të dy ekipet që e kanë në shfrytëzim salën, pagesat i bëjnë në përmjet bankës, shkojnë në gjiro logaritë komunës. Logari shkolla, do më thonë, nuk ka të vetën, edhe kështu që shkojnë, qka është përfitimi, po menaj, përfitimi është se edhe në zonësit tonë, po marim pjesë, do më thonë që të ekipe, basketbol edhe karate, taekwondo, edhe kanë, do më thonë, një përparësi që kanë të drejtë mu regjistru. E ata që i mbledhin mjetet nga këto ekipe, thonë se të holat mund të shfrytëzohen sa herë që shkollat kanë nevoj për investime. Kur këto shfrytëzohen nga individ të caktuar për qëllim rekreacioni ose nga klubet të cilat kanë përfitime, atëherë ato bëhen me një pagesë. Këto mjete derdhen në gjirologarinë e shkollës, pra hyn në të hyrat vetanake të shkollës dhe shkollat kanë të drejtë të shpenzojnë për nevojat e tyre. Nagaci gjithashtu tha se çdo dëm që shkaktohet, ekipet duhet ta paguajnë vetë. Të gjitha klubet që shfrytëzojnë sallat kanë obligim që përpos kompenzimit material, nëse bëhet një i tillë, të kenë kujdes që sallën ta kthejnë, ta lënë në gjendjen ashtu si ka qenë, sisa i përket pastërtisë, ashtu edhe rritjes së inventarit, dhe në rast të ndonjë dëmtimi eventual, duhet të bëhet renovimi i plot apo sjellja në gjendjen si ka qenë më përpara. Ndryshe nga Prishtina, në komunën e Skënderajt, sallat edukates fizike shfrytëzohen vetëm nga nxënësit. Të kontaktuar nga Klan Kosova, edhe zyrtarët e Drenasit kanë thënë se objektet shkullore nuk i lëshojnë me qira. E zyrtarët e Ministrisë së Arsimit kanë thënë se lëshimi objekteve shkullore me qira është kompetencë e drejtorive komunale të arsimit. Megjithatë, sipas Fatëm Fetaut, çdo gjë duhet të jetë përcaktuar dhe bazuar në rregullore. Ndryshe, shkollat që kanë sallat edukates fizike e që i lëshojnë ato me qira përfitojnë nga 10 deri në 15 euro për orë.